Tregu industrial 200 vitrinat në Fier ka organizuar shorteun e madh të ndarjes së dhuratave për 2126 blerësit e artikujve të ndryshëm të tregtuar në dyqanet e këtij tregu me rastin e festës së Pashkëve, për të vlerësuar interesimin dhe fluksin e lartë gjithnjëje në rritje të frekuentuesve dhe blerësve. Tregu i ri bashkohor me standarde dhe cilësi të lartë shërbimi do të jetë vazhdimisht afër qytetarëve, me dhurata të çmuara, të vlefshme dhe shumë funksionale, në funksion të përmirësimit të cilësisë së kushteve të jetesës nëpërmjet cilësisë, bukurisë dhe garancisë. Do të ketë dy fitues, të cilëve do të zgjedhin një televizor plasma, një laptop, një aparat digital me 1 vit abonim, një minibar, një komplet koltukësh dhe ose një dhomë gjumë. Duke qenë se në tregun tonë ka vazhduar praktika dhe dhënje dhuratave vazhdimisht, ju ftojmë që të vini të bleni, sepse këtu do të gjeni përveç mallrave me cilësi shumë të mirë dhe të lira, do të ketë vazhdimisht shortet për të shpërndarë dhurata dhe ju njoftojmë se shorteu i radhës do të jetë më pas 15 ditësh. Fituesi i dytë zgjodhi televizorin. Duhet të vish sot ose me kapera atletike. Ky shortej, i cili vijon që nga koha e çeljes së tregut me dhurata të shumëllojshme, prodhime cilësore të Miss Mobile të standardizuara, do të organizohet pas 15 ditësh për të ardhur në ndihmë blerësve që frekuentojnë këtë treg, ka theksuar përfaqësuesi i tregut të 200 vitrinave.